Historia në vazhdim flet për një ngjarje shumë interesante që unë nuk po du të jap detaje, po që do e shijojmë ekskluzivitetin së bashku. Milident, ordinanca stomatologjike që përdor teknologji moderne. Trajtime të shpejta, rezultate perfekte. Staf profesionist që përkujdeset për ty në çdo hap. Milident ka ndërtuar reputacionin e saj mbi profesionalizmin, përkushtimin dhe kujdesin ndaj pacientit. Buzëqesh më shumë, ndihu më mirë. Mos prit më, Milident të jep atë që kërkon, shpejtësi dhe cilësi. Milident, buzëqeshja juaj, pasioni ynë. It's not just a magazine. Prej shumë vitësh, The Devil Wears Prada ka qenë një ndër filmat më ikonik të të gjitha kohrave. E gjatë javës që lamë pas u mbajt premiera pjesës së dytë të këtij We were at filmi. Runway at the same time, Miranda. Really? Where was I? Ishte Adelina Ismaili ajo që paralajmëroi këtë event unik, duke bërë që kurioziteti i audiencës të ngritët akoma më shumë. Nga 29 prilli në Cineplex. Me regjisor David Frankel dhe aktor Stanley Tucci, Emily Blunt, Meryl Streep dhe Anne Hathaway është një ndër premierat më ikonike të të gjitha kohrave. Ka bërë që edhe pjesa e dytë e këtij filmi të jetë një prej projekteve më të komentuara në rrjet. Ky film zgjat 2 orë dhe i takon zhanrit komedi dramë. Interesimi për ta ndjekur këtë premierë edhe në kryeqytet ishte goxha i madh. Zoom ju sjell organizimin e radhës nga Cineplex, ku mbizotëroi gjinia e bukur. Fenomeni The Devil Wears Prada 2 vazhdon edhe më shumë orare të tjera për ditët në vijim. Kjo nga se interesimi për ta parë nga afër këtë film ishte i madh. Me mbi 1000 bileta të shitura vetëm në natën e premierës. Klemi për Zoom thotë se kjo ka qenë një ndër premierat më të zjarrta deri tani. Efekti Prada, ishte edhe efekti Michael javën e kaluar, ai Michael na mbushi me shumë pozitivitet, me shumë energji, realisht e them këtë, unë u kënaqa shumë nga Michael. Tani po bëhemi gati për Pradën, Everybody Wants This është ajo quote e filmit dhe siç duket kushdo po e do Pradën. Kritikat e para thonë që është po aq i mirë sa filmi i parë, sepse e kanë parë sot ne ekskluzivisht, jemi ndër shumë shumë të parët në botë që po e shohim Devil Wears Prada. Në Tiranë ka filluar në orën 6, këtu është në orën 8, kështu që Tani jemi për pak minuta. Për pak Mos marrim minuta. edhe ty kohë, ndoshta si po ndihesh, cilat janë ato komentet e para të njerëzve kur po i sheh gjithë këta të cilët janë lumtur për një premierë të tillë. Shiko, kinemaja në Prishtinë është një kinema me shpirt. Është një kinema e cila ka gjallëri. Unë e kam ndjekur para 10 vitesh kur është hapur dhe në vazhdimësi, edhe realisht më vjen mirë që po shoh të njëjtin shpirt edhe pas 10 vitesh që Cineplex operon në treg. Dhe është ai emocioni kur e sheh filmin të gjithë bashkë me këto gjërat e bukura. Unë i kam thënë gjithëve që ky këtu do jetë the most instagrammable place në Prishtinë. Edhe do jetë, edhe është. Kështu që është efekti i Devil Wears Prada. Unë me zor po pres ta shoh tani, s'e kam pa akoma. Si rrallë herë nuk e kam pa akoma. Ai më tutje zbulon edhe premierat e tjera që shikuesit besnik të filmave në kinema mezi po i presin. Do ketë shumë, futemi në një 3 mujor shumë të mirë për filmat, po e bëj kështu si ka këto të astrologjisë që futemi në një periudhë shumë të mirë, po del Urani. Jo, do kemi javën tjetër është koncerti Billie Eilish, që është eksperienca më e mirë e një filmi koncert që do kemi, është në bashkëpunim me James Cameron për herë të parë në 3D, biletat janë në shitje, po mbarojnë. Më pas do të kemi, është Mortal Kombat në të njëjtën datë me të ikona e lojrave të viteve 90, pjesa e dytë vjen tani më. Mandalorian nga filmi Star Wars, Magji do jetë edhe ai në IMAX, do jetë super nga data 21 prill, 21 maj, më fal. Dhe më vonë Scary Movie është ai filmi që unë me zor po e pres nga 4 qershori, ndoshta edhe nga data 3. Mund ta kemi edhe më Bie që parë. pas keni plane edhe i bie që shikuesit tanë pas kanë mu knashtu na Ka po. edhe më shumë, ka edhe më shumë vazhdim. Do jetë jo Minions, do jetë Odisea, do Por jetë që s'po i Spider-Man. zbulojmë të gjitha për një. Do jemi pa pushime. Do lëm. Kemi faleminderit shumë, kënaqësi shumë e Shumë madhe. faleminderit edhe ju, si gjithmonë, miq të Cineplex. E po mbaroni shpejt punët dhe merrni personat e zemrës për ta parë jo vetëm këtë prodhim filmik, por dhe krejt programin e Cineplex. Vlen të përmendet për fund se pas 20 vitesh nga plasimi pjesës së parë, doli dhe e dyta. Shikim të këndshëm. Who is this? Do you know her? Do I know her? I'm Andy Sachs. Andrea. She was one of the Emilys. One of the.